Komisioni i pavarur i kualifikimit shkarkon nga detyra Ganit Dizdarin duke lënë gjykatën kushtetuese me 2 antarë. Avokati paralajmëron apelimin e vendimit. Atentati mafios në Shkodër dyshohet se është hakmarrje për pazaret e drogës në Spanjë, por hetohen edhe lidhjet e ish policit me një grup kriminal. Revista e njohur gjermane Der Spiegel shkruan se kryeministri Rama ishte i vetmi që u lavdërua nga Trump në samitin e NATO-s, Rama takim edhe me Merkel. Ndahet nga jeta në moshën 78 vjeçare, Fadil Hasa, aktor i njohur i humorit, la gjurmë në 10 role në estradën e Durrësit, në teatr dhe në kinematografi. Të nderuar zonja dhe zotërin, përshëndetje, mirë se erdhët në edicionin informativ të orës 15 këtu në Vizion Plus. Shkarkohet nga detyra edhe antari i gjykatës kushtetuese Ganit Dizdari. Vettingu zbuloi probleme me pasurinë e vajzës së gjyqtarit, si dhe disa lidhje të tij me persona të inkriminuar. Ndërsa kushtetuesja mbetet tashmë vetëm me 2 antarë, avokati i Dizdarit tha se do ta apelonte vendimin. Trupi gjykues i përbër nga Pamela Qirko kryesuese, Olsi Komici antar, Roland Ilia relator, vendosi. Shkarkimi nga detyra për zotin Ganit Dizdari. Edhe Ganit Dizdari nuk arrin të kalojë sitën e vettingut. Antari i gjykatës kushtetuese u gjet me probleme në pasurinë e së bijes, e po ashtu komisioni i vuri në dukje dhe lidhjet e tij me elemente inkriminuar. Por vendimi i marrë mëngjesin e së hënës është kundërshtuar nga avokati gjyqtarit Dizdari, i cili nuk kurseu as akuzat për komisionin e pavarur të kualifikimit. Vendimi i komisionit të pavarur të kualifikimit do ankimohet në komisionin e posaçëm. E dyta konstatoj që komisioni i pavarur i kualifikimit mbron qëndrimin e tij me 2 standarde. Më vini re vendime dhe konstatoni që KBK-ja nuk vepron i bazën e asaj çka paraqet subjekti, po vetëm i bazën asaj çka mund të ketë ndonjë listë në tavolinë. Dhe e treta, KBK-ja në këto kushte kur vepron me 2 standarde, i thuhet fjalës folo gur, folo mur. Me shkarkimin e Dizdarit, gjykata kushtetuese mbetet me vetëm 2 antarë. Në këtë mënyrë, gjykata më e lartë në vend është krejtësisht jashtë funksioni, pasi vettingu largoi të gjithë antarët e saj përveç kryetarit Bashkim Dedja dhe gjyqtares Vitore Tusha. Të tjerët u gjetën me shkelje të ndryshme sa i takonin justifikimit të pasurisë, si dhe me probleme profesionale. Por ndërsa kushtetuesja është e bllokuar, e njëjta gjë rrezikon të ndodhë dhe me gjykatën e lartë dhe atë të apelit. Pak ditë më parë, kreu i Inspektoratit të Lartë të Deklarimit të Pasurive Shkëlqim Ganaj deklaroi në kuvend se gjysma e gjyqtarëve dhe prokurorëve nuk i justifikonin dot milionat. Kolegji i apelimit ka shtyr për datën 10 shtator seancën për vlerësimin e ankimimit të komisionerit publik që kundërshton vendimin për të mos kaluar në proces vettingu i ish-gjykatëses dhe gjykatës së lartë Mirela Fana. Shkak për shtyrjen është bërë mungesa e prezencës së Fanës dhe përfaqësuesit të saj ligjor në këtë seancë të parë. Drejtuesja e trupit gjykuese Natasha Mulej tha se njoftimet janë kryer sipas rregullave të përcaktuara, por se shtyrja vjen me qëllim përsëritjen e lajmërimeve për palën e interesuar. Mirela Fana ka dhënë dorëheqjen si antar e gjykatës së lartë në janar të vitit 2017. Pas konstatimit të dorëheqjes, Komisioni i Vettingut vendosi të ndërpres procesin e verifikimit. Policia e Shkodrës dyshon se vrasja mafioze ish policit Boran Bërcana dhe bashkëtuesit së tij lidhet me trafikun e drogës. Hetuesit kanë marrë në pyetje disa persona dhe po ashtu po verifikojnë pamjet e kamerave të sigurisë pranë vendit të ngjarjes, por deri më tani nuk ka asnjë të ndaluar për krimin. Përfshirja në trafikun e drogës në Spanjë është një nga pistat ku policia ka përqendruar hetimet për vrasjen e 2 fish një ditë më parë në Shkodër. Edhe pse kanë kaluar mbi 24 orë nga ekzekutimi mafiozi Boran Bërçanës dhe bashkëjetueses së tij Silvin Ndoci, policia ende nuk ka asnjë të dhënë mbi identitetin e autorëve. Policia e Shkodrës ka sekuestruar kamerat e sigurisë së një subjekti privat pranë banesës së çiftit, ndërkohë që materiali filmik është dërguar në Tiranë ku priten të zbulohen të dhëna lidhur me identitetin e autorëve. Nga ana tjetër, hetuesit nuk kanë përjashtuar pistën e vrasjes së Bërçanës për shkak të detyrës që ka kryer më parë në radhët e policisë. Hetuesit kanë mbledhur të dhëna sipas të cilave 30 vjeçari ka qenë një efektiv jo korrekt në detyrë.
Gjatë kohës që ka shërbyer në policia i dyshohet se bashkëpunonte me një grup të rrezikshëm kriminal, ndaj dhe për këtë ndaj tij kishte nisur procedim disiplinor. Për këtë arsye 30 vjeçari u transferua në Puk si inspektor e pas pak kohe dha dorëheqjen. Për hetimin e detyrave që ka mbajtur më parë Berçana, hetime po kryen dhe nga shërbimi i kontrollit të brendshëm, ndërsa drejt Shkodrës u dëtoi dhe drejtori i përgjithshëm i policisë Ardi Veliu, por dhe ai krimeve të rënda Eduard Merkaj. Pasi kryen ekzekutimin, autorët, të cilët dyshohet se kanë qenë 2 persona, u larguan me automjetin tip Benz, të cilin e dogjën në afërsi të fshatit Dobraç. Nga ekspertiza balistike doli se vrasja e 2 fishtu bë me një armë automatike tip MP5. Fatmirësisht nga ngjarja mbeti i palënduar fëmia i tyre 2 vjeçar, i cili qëndronte në sediljen e pasme. Pas krimit, i cili ndodhi rreth orës 1 pas mesnate, fëmia ka dalë në sediljen e përparme dhe ka qëndruar me prindrit e vdekur deri në orën 6 të mëngjesit, derisa ka mbërritur policia që e gjeti në krahët e nënës së tij. Policia arrestoi sot 2 autorët që tentuan të grabisnin një shtëpi në Dibër, atyre u gjetën armë si dhe disa veshje që dyshohet se u përdorën për maskim. Agresorët u përleshën me djalin e shtëpisë ku ishin futur, duke plagosur atë me 3 plumba. Zbardhet grabitja e një natë më parë në fshatin Brezhdan të Dibrës, ku mbeti i plagosur 35 vjeçari Elton Selishta. Disa orë pas ngjarjes, policia arriti të identifikojë dhe të vërë në pranga 2 autorët, Gaetano Hasin 35 vjeç dhe Ilir Shinin 31 vjeç, të 2 banues në Dibër. Policia dyshon se 2 të rinjt në bashkëpunim me njëri tjetrin, të maskuar dhe në kërcënimin e armës, tentuan të grabisnin banesën e Abdurrahman Selishtës. Ngjarja e rëndë ndodhi rreth orës 3:30 duke u kthyer e diela. Agresorët hynë në shtëpi, por u pikasën nga djali i shtëpisë, Elton Selishta. Ai u përlesh me grabitësit, të cilët e qelluan me armë. 35 vjeçari mori 3 plumba në trup, por fatmirësisht asnjëri prej tyre nuk i ka prekur organet jetësore. Ndërkohë, gjatë kontrollit në banesën e një prej autorëve të krimit, Gaetano Hasit, policia gjeti një armë zjarri automatik, një jelek antiplumb dhe 500 plumba, si dhe disa veshje që dyshohet se janë përdorur gjatë grabitjes. Samiti i fundit i NATO-s vazhdon të gjejë honë në mediat ndërkombëtare. Revista Der Spiegel në një artikull të saj shkrua ndër të tjera se kryeministri Rama ishte i vetmi që u lavdua nga presidenti Trump. Në artikull thuhet gjithashtu se Rama zhvilloi edhe një takim kokë më kokë me kancelaren Merkel. Revista gjermane Der Spiegel i ka kushtuar një shkrim samitit të NATO-s, ku morën pjesë të gjithë liderët e vendeve anëtare, mes tyre edhe kryeministri shqiptar Edi Rama. Në artikullin e Der Spiegel flitet dhe për Shqipërinë dhe bisedën që kryeministri Edi Rama zhvilloi me presidentin amerikan Donald Trump gjatë samitit. Shqipëria, në Vizion Spiegel, ishte i vetmi vend që u përgëzua nga Trump, ndërkohë që vetë Rama zhvilloi një takim kokë më kokë me kancelarin gjermane Angela Merkel. Ishte mesditë dhe ishte koha për vendin më të vogël të NATO-s të merrnin fjalën e tyre. Ata ishin duke biseduar me Merkelin. Gjatë një pushimi, kryeministri shqiptar Edi Rama shkoi pranë kancelares gjermane. Vendi i tij ishte i vetmi që u veçua për t'u lavdëruar nga Trump, por ai nuk donte të krijonte përshtypjen se Shqipëria në një farë mënyre ishte bërë nxënësja shembullore e Trump. Kryeministri shqiptar Edi Rama në samitin e NATO-s u takua me presidentin Trump, sekretarin e shtetit Mike Pompeo, kancelaren Merkel dhe të tjerë kryeministra e president shtetesh që ishin të pranishëm. Të gjitha vendet ranë parimisht dakord për të shtuar shpenzimet për mbrojtjen, por megjithatë debati për këtë çështje vijon. Majoranca parlemron ndryshimin e ligjit të koncesioneve në shtator. Opozita akuzon qeverinë për qindra miliona euro të dhëna pagar klientëve të saj. Projekti i 100 fshatrave hyn në një fazë të re. Marrëveshja mes qeverisë dhe universiteteve jap rrugën ngritjes së akademisë, e cila do të jap asistencën për shndrimin e tyre në destinacione turistike. Qeveria shqiptare ka nënshkruar memorandume bashkëpunimi me 5 universitete publike e private, me qëllim zhvillimin e projektit 100 fshatrat. Synohet asistenca ndaj të gjithë të interesuarve për të marrë projekte për transformimin e zonave rurale ose shtëpive të personave të veçantë. Është një shembull kuptim plot për atë çka do të shohim së shpejti, edhe fal programit rinjes rurale, ku fokusi tek këto 100 fshatra nuk do të thotë se ne do të merremi vetëm me 100 fshatra, do t'i kthejmë në destinacione të mirëfillta turistike. Destinacione të mirëfillta turistike për t'i dhënë hov një zhvillimi ekonomik dhe social
aty ku deri sot kjo duket e pamundur. Kryeministri Rama theksoi se zhvillimi i agroturizmit në mënyrë të veçantë konsiderohet si tërheqje drejt fshatit të investitorëve vendase të huaj, nga ku do të çlirohen energji të pashfrytëzuara më parë. Shqiptarët e kanë treguar më shumë se një herë në historinë e tyre të vjetër të tre aftësinë për të adoptuar, aftësinë për ta ndjekur fillin e imagjinatës së tyre duke i referuar shembujve dhe modeleve të prekshme të suksesit që i kanë parë nëpër botë apo që i kanë gjetur mes tyre, dhe ky është pikërisht edhe objektivi. Të krijojmë shembuj të prekshëm suksesi. Bashkëpunimi me botën akademike për kreun e qeverisë bën realitet një ndërveprim të munguar më parë. Qëllimi është shfrytëzimi i ideve dhe eksperiencës së pedagogëve, por edhe studentëve, veçanërisht në fushën e arkitekturës. Majoranca do ndryshoj ligjin e koncesioneve. Kreu i Komisionit të Ekonomisë pranoi se amendimet do të paraqitet në shtator, por opozita e akuzoi se përmes kësaj skeme qeveria u ka dhënë qindra miliona euro klientëve të saj. Pas kritikave të Fondit Monetar Ndërkombëtar, qeveria do të heqë dorë nga koncesionet me propozim të pakërkuar, një prej kauzave kryesore të opozitës kohë të fundit. Vetë kreu i Komisionit Erion Braçe ka deklaruar se është kundër kësaj praktike, dhe edhe në shtator pritet që ligji për koncesionet të ndryshojë me qëllim anullimin e kësaj procedure, e cila nuk dihet se kur do të hyjë në fuqi. Për mua, koncesiona apo kontrata koncesionare me formën propozimi pa kërkuar nuk duhet të ketë. Mbaron këtu. Kur të vi ligji, Ministria e Ekonomisë dhe Financave ka marrë përsipër të hartojë ligjin e ri, po diskuton draftin me palët respektive. Unë besoj që në shtator do të jetë në kuvend, dhe natyrisht gjithë secili nga ne ka gjithë drejtën të bëjë propozimet e tij. Qeveritë në vitet e fundit kanë dhënë qindra koncesione me propozim të pakërkuar, si për shfrytëzim të pasurisë publike, ashtu edhe në shërbime, të cilat janë kaluar mes debatesh të forta politike. Së fundmi opozita ka ngul se qeveria i ka dhënë këto koncesione pagar, pikërisht për t'i dhuruar ato te klientët e saj. Forma oferte pakërkuar ka qenë në legjislacionin aktual të koncesioneve, si përjashtim nga rregulli. Tani është bërë rregull. Tani forma e ofertës së pakërkuar ekziston në çdo lloj shërbimi, në çdo lloj prokurimi që jep qeveria. Po është e vërtetë që ka qenë legjislacion, por ligje speciale, duke filluar që nga aeroporti i Vlorës, duke vazhduar me rrugën e Arbërit, duke vazhduar me portin e Karpenit dhe duke përfunduar me teatrin, që e shkelin ligjin e koncesioneve, sigurisht që tregojnë që më nuk ka respekt as për ligjin as për kushtetutën. Qofse do ekzistonte një minimum i respektimit të ligjit, sot të gjithë ato që sjellin këto ligje në parlament duhet ishin prapa dyerve të burgjeve. Po nuk është përjashtim nga rregulli kur janë mbi 319 kontrata. Mbi 319 kontrata sipas saj forme. Sipas saj forme, qytetarët shqiptar paguajnë nga xhepi i tyre tarifa nga porti i Durrësit deri tek kolaudimi i automjeteve, pikërisht sepse nuk ka qenë përjashtim nga rregulli, po ka qenë rregull. Këto debate u bën në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë, teksa Komisioni Prokurimit Publik kërkoi një shtesë strukture për të përballuar fluksin e punëve, por buxheti i shtetit nuk ishte më lek për këtë vit. Pas rrugës Arbërit, ndërtimi dhe mirëmbajtja e rrugës Tuman Kashar do të jetë projekti i dytë që do të realizohet nëpërmjet programit 1 miliard euro. Komisioni i Prokurimit Publik ka zyrtarizuar fituesin që është kompania shqiptare Gener 2. Ajo do ndërtojë segmentin rrugor me gjatësi prej 20.8 km me një vlerë prej 225 milion euro. Rruga do të nisë nga Thumana dhe do të përfundojë në autostradën Tiranë-Durrës në një kryqëzim të ri. Parashikohet ndërtimi i 12 urave, rrugë kryesore dhe dytësore. Ky aks do ndërtohet nga privati dhe buxheti i shtetit do të nisë ta financojë kompaninë, pasi kjo e fundit të ketë kryer 25% të punimeve. Firma ishte e favorizuar pasi mori bonusi nga qeveria për projektin e realizuar. Komisioni Medias u përfshi sërish nga debatet për teatrin. Opozita akuzoi kreun e hipotekave se po tenton të fshetë dhënat për pronësinë e truallit, por krye regjistruesi Valdrin Pjetri i hodhi poshtë pretendimet. Çështja e teatrit kombëtar është bërë sërish objekt debati në Komisionin e Medias. Për të dhënë sqarime në lidhje me pronësinë e truallit, ishte thirrur krye regjistruesi Valdrin Pjetri.
Opozita pretendoi se Pietri nuk kishte sjellë informacionin e kërkuar, duke ngritur dyshime për fshehjen e të së vërtetës. Ne jemi të interesuar të dim sa metra katror sipërfaqe ka fusha, sa metra katror sipërfaqe kanë pronarët e tjerë që janë në ato zonë, 9 apo 10 të tjerët, sa sipërfaqe ka bashkia, ju se keni dhënë, s'keni informuar. Nuk keni informuar për sipërfaqen, sa sipërfaqe ka bashkia, as këtë se keni dhënë. Ju kanë urdhëruar mos u bëni vegël për të shehur këtë vjedhje të madhe, të lutem. Por pretendimi u hodh poshtë nga ana e drejtorit të përgjithshëm të hipotekave. Kam përgjigje për çdo pyetjen tuaj, pa merak fare. Atëherë, përse për këtë pyetjeve që keni renditur këtu, mbas nuk keni treguar të kujdesshëm. Jo, nuk janë aty, është shkresa tjetër, bashkangjitur. Po këtu thotë kartela e pasurisë. Faqa tjetër, hape. Po do dalë aty, do dalë aty. Nuk abuzon dot. Mos abuzon. Kurse këtu ja ku ke pikën e fundit, nuk po akuzoj. Po mos abuzon. Pika fund zona kadastrale. Zona kadastrale nuk është hartë, duhet ta kuptoni mirë. Zona kadastrale përbën nga 14.750 pasuri. Kështu që është ndarja administrative, kështu mos i ngatrojmë gjërat. Nëse këtij komisionit i nevojiten informacionet e tjera shtesë, lutem i shkruani, i sillni zyrtarisht. I keni aty të shkruara të gjitha. Për sa janë këtu, sa kohë ju duan për t'ju përgjigjur atyre pyetjeve që keni aty, ju lutem. Janë përgjigje të gjithave. Janë përgjigje të gjitha pyetjeve që janë në shkresën tuaj të parë. Në komision nuk munguan debatet mes deputetëve të mazhorancës dhe atyre të opozitës. Komisioni vendosi që kryeregjistruesit Valdrin Pietri do t'i dërgohen pyetje të tjera si nga ana antarëve të opozitës, ashtu edhe ata të mazhorancës për të patur një informacion sa më të plot rreth pronësisë së trullit të teatrit. Dërsa debati për teatrin nuk është shuar ende, Erion Velia i mbron projektin, kryebashkiaku rikthen në vëmendje investimet e mëdha në kryeqytet që sipas tij janë kundërshtuar me forcë nga opozita. Kryebashkiaku Erion Velia i ka mshuar sërish nevojës që ka Tirana për një teatr të ri kombëtar. Duke replikuar në distancë me kundërshtarët e teatrit, Velia ka theksuar vullnetin që projekti për modernizimin e kryeqytetit të vazhdojë edhe me teatrin e ri kombëtar e Piramidën. Mbaj mend përpara 3 vitesh, kur sapo morëm mandatin për të qeverisur dhe ndryshuar Tiranën dhe për ta kthyer në punë, një nga ankesat ishte ne s'kemi shesh, ne s'kemi pazar, ne s'kemi teatr, ne s'kemi bulevard. Tani që fillojmë bëjmë këtë punë, del një tjetër lloj lëvizje e cila thotë mos ma prek liçenin, mos ma prek parkun, mos ma prek bulevardin, mos ma prek sheshin, mos ma prek pazarit, mos ma prek teatrin. Pyetja është, nëse duam ndryshim, si bëhet ndryshimi nëse si prekim gjërat me dorë? Deklaratat për teatrin kryebashkiaku i bëri gjatë inspektimit të punimeve për rehabilitimin e Unazës së Tiranës. Duke filluar nga Bryli tek Ministria e Jashtme dhe deri tek Vasil Shanto, pjesa e Korsisë Lanës do jetë e dedikuar për biçikleta, ndërkohë që pjesa tjetër do dedikohet për transportin publik dhe makinat private, ndërkohë që autobusi do të ketë korsit dedikuar në ato pjesë të Unazës ku zakonisht themi ka dhe trafikun më të madh ose ka dhe më shumë semaforë. Investimi parashikon ndërhyrje në disa segmente të Unazës për përmirësimin e qarkullimit të automjeteve, duke realizuar një korsi të dedikuar për biçikleta, si dhe duke riasfaltuar segmentet e amortizuara. Asembleja Kombëtare e Partisë Socialiste është shtyrë për në muajin shtator. Mbledhja e forumit të lartë vendimarrës ishte parashikuar të zhvillohej në fund të muajit korrik. Mësohet se shkak është bërvimi i analizës së punës dhe turit të llogarilënies. Gjatë mbledhjes së asamblesë pritet të bëhet analiza e punës së qeverisë dhe bilanci bashkëqeverisjes me qytetarët, por gjatë mbledhjes nuk kanë munguar as kritikat në adresë të ministrave. Sekretari i përgjithshëm një herë shkreu i grupit parlamentar Tauland Balla ka qenë i ashpër në qëndrimet ndaj tyre. Balla ka mbajtur qëndrim kritik mbi mungesat e ministrave në seancat plenare dhe përballjen me akuzat e opozitës. Nga ana e tij, kryeministri Rama ka kërkuar deputetëve të jenë të gjithë pranishëm në seancat e fundit plenare të këtij sesioni. Po ashtu ka ritheksuar kërkesën për kontakte më të shpeshta të deputetëve me elektoratin. Zgjidhet problemi i trajtimit të mbetjeve në qarkun e Korçës, landfilli i Maliqit nisi nga puna dhe do të përpunojë plehrat e 6 bashkive të Juglindjes, por procesi shoqërohet me rritjen e taksës së pastrimit për familjarët dhe bizneset. Vihet në punë pas 10 vjetësh landfilli i Maliqit. Duke filluar nga kjo e hënë, në këtë impiant do të depozitojnë mbetjet urbane të 6 bashkive dhe të gjitha njësive administrative të qarkut juglindor. Koordinatorja Vjolca Kostreci shpjegon mënyrën se si bashkit duhet të grumbullojnë mbetjet deri në fazën finale.
sot hapën derën për të pritur mbetjet e para nga Bashkia e Korçës dhe Maliqit. Kjo quhet vend depozitimi sanitar i mbetjeve. Fillimisht këtu do bëhet thjesht depozitim dhe azjesim i mbetjeve. Më pas, në fazat e mëvonshme, mundet të mendohet që të krijohet dhe një aktivitet riciklues, por për momentin ne nuk e kemi të ndërtuar këtë aktivitet të riciklimi, duke shpresuar që bashkitë aksionere që do të sillin mbetjen këtu të fillojnë ndarjen e mbetjeve në burim. Vlera e investimit është 13 milion euro, 80% të cilit është dhuratë e qeverisë gjermane, ndërsa pjesa tjetër është kredi e dhënë nga KFV, e cila do të shlyhet nga qeveria shqiptare. Me vënien në punë të landfillit, një familje do të paguajë 3.800 lekë taks pastrimi në vit, nga 2.100 që ka paguar një vit më parë. Biznesi i madh do të paguajë 10.000 lekë më shumë se një vit më parë, ndërsa biznesi i vogël 2.500 deri në 5.000 lekë më tepër në bazë të kategorive të qarkullimit vjetor. Rritja e kësaj takse është kundërshtuar në fillim të vitit dhe nga grupi këshilltarëve të djathtë në Bashkinë e Korçës. Shuhet moshën 78 vjeçare aktori i njohur i humorit Fadil Hasa i ndroi jetë në shtëpinë e tij pas një sëmundje të rëndë. Me një karrierë shumë vjeçare, Fadil Hasa ka lënë gjurmë në 10 role në estradën e Durrësit, në teatr dhe kinematografi. Është ndarë nga jeta në moshën 78 vjeçare, legjenda e humorit shqiptar Fadil Hasa. Artisti merituar durrësak, autori 10 roleve ndroi jetë pas një sëmundje të rëndë në mushkëri. Autori mbylli syt në banesën e tij duke lënë pas 2 vajza. Fadil Hasa mbante titullin artisti merituar ndërsa kishte marrë 4 herë edhe titullin artisti më i mirë. Lindur më 1940, Hasa ka luajtur shumë role në filmat shqiptar dhe në teatr. Ai mbahet mend në filmat si Kronik Provinciale në 2009, Mao Zedong në 2007, Zëvendësi grave në 87, si dhe në komedin Hallet e Fadil Hasës. Po unë qoj në Angli për shkollë ty. Jo me nashtu rrasën e me ngjyrë besja në kësi satam. U duhet luajt. Miqtë e tij Muharrem Hoxha, Haxhi Rama, Roland Koça vlerësuan kontributin e Hasës në skenë për disa dekada. Fadil Hasa ishte një ndër aktorët kryesorë të estradës së Durrësit me shumë role të spikatura, e po ashtu mbetet një ndër më të njohurit në trupën e madhe të ikonave të humorit ndër vite. Komisioni i pavarur i kualifikimit shkarkon nga detyra Ganite Izdarin duke lënë gjykatën kushtetuese me 2 antar. Avokati paralajmëron apelimin e vendimit. Atentati mafios në Shkodër dyshohet se është hakmarrje për pazaret e drogës në Spanjë, por po hetohen edhe lidhjet e ish policit me një grup kriminal. Revista e njohur gjermane Der Spiegel shkruan se kryeministri Rama ishte i vetmi që u lavdërua nga Trump në samitin e NATO-s. Rama takim edhe me Merkel. Ndahet nga jeta në moshën 78 vjeçare, Fadil Hasa, aktori i njohur i humorit, la gjurmë në 10 role në estradën e Durrësit, në teatr dhe në kinematografi. Shikues nderuar, ishte gjithçka për këtë edicion informativ. Për më shumë informacione në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit vizion+.tv, si dhe në rrjetin social Facebook. Bashkë kemi përfunduar tu. Mirupafshim.